see that as a message sent during the elections, having in mind that mendoj që është një mesazh që Serbian government was insisting in all of these months that it will not cross some of these red lines. Ti çoj komunitetin ndërkombëtar duke thënë që nuk do shkelten vijën e kuqe, siç ka qenë edhe anëtarësimi i Kosovës në OKB. Kështu që besoj se ky mesazh ka qenë gjithashtu edhe një pjesë e fushatës, por mendoj se ky do të jetë edhe qëndrimi që do vazhdojë qeveria serbisë për t'u larguar ose për të evituar disi dhe të fitoj pak kohë për implementimin. Megjithatë, mendoj se nuk do të ketë impakt në procesin e normalizimit, pasi vetë Bashkimi Evropian ka bërë të qartë që nuk ka më vend për diskutim. Tim dhe gjithë marrëveshjet duhet të implementohen pa kushte. Nuk shoh që do të ketë, nuk do të ketë pasoja për këtë letër, por përveç kësaj vetëm vonesat më të tejshme të implementimit të marrëveshjes.